Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit aktual dhe sot po lajmërohemi nga Fushë Kosova, nga rruga Dardania, ma konkretisht nga ambientet e platformës së tregtisë online e gjeta.com dhe tema e sotme është kalimi online i tregtisë në Kosovë, fillet e saj në fakt, duke e shfrytzuar këtë periudhën kur edhe kemi problemin e madh për bizneset në kufizimin e orarit punës sa i përket mbrojtjes nga përhapja e pandemisë së COVID-19 në vendin tonë. Edhe pikërisht për këtë idenë e kalimit nga, ta them ashtu, tregtia tradicionale në dyqane, në kohë specifike me klienta drejt për drejt, sot temë e jona në aktual është diskutimi i kalimit online dhe këtë do e bëjmë sot me të ftuarin tim, Ideal Shalen. Përshëndetje Ideal. Faleminderit që na kemi prit këto në zyret e gjeta.com, po më trego pak, t'ja nisim direkt hin tim, si e gjete këtë e gjeten? Nuk po foli veç për emrin e gjeta.com, por e kam fjalën edhe për idenë për me kalu nga një dyqan fizik, me roje, me punëtor, me pastrus, me etj, në një dyqan në ajër. Gjithçka filloi me mbylljen e shtetit, mbylljen e lokaleve, edhe ideja ka ardhur se qysh na mujna me ofru shërbimin edhe produktet më të mirat ndaj klientit. E gjeta.com është ide e kahmëtshme, po kështymja kryesore ka qenë pandemia. Po, a ka qenë emri ideal? Po, emri e gjeta shokën, e gjeta shoqen, e gjeta, dhe më thonë, emri ka ardhur që me gjetë gjithçka. Gjithçka. E gjeta.com, mundesh më na tregu pak, dhe më thonë? E gjeta.com është një qendër tregtare. Po. Një qendër tregtare online, e cila na mendojna që kena me fut për 200.000 artikuj këtë. Krejt kjo është A mund ta shoh pak? E krijuar në mbi bazën e online-it, sikur Amazoni, domethënë edhe Po shoh pas ke shumë elemente të automotivit, domethënë makina. Unë nuk i graj kerrit, po megjithatë përcjelli këto makina, cenet, felmet, gjonat, po po ka edhe produkte tjera, domethënë ka produkte prej teshav, ka telefoni mobile, ka teknologji, ka produkte shtëpiake, ka shtrata, ka rroba, do të thotë që mujna me shku te kategoritë mi pa. Kategoritë që? Për shembull te cilla kategoritë, nëse shkon te mjetet e punës, te mjetet e punës, nëse dal veshje pajisje për shembull, sigurie. Veshje pajisje sigurie. Unë për shembull që derisa të hapet, unë që merrem me ka pak me kopshtari, me sen. Kopshtaris kemi produkte, gjitha produktet e mira e gjeta.com është që kohën jau kursen ekonomive familjare. E para është çmimet mund me bë krahasimin e çmimeve. Çfarë çmimi është? Ti mund të bë krahasimin e çmimit 12 natës. Bjen mend diçka me bler, nuk ki nevojë me u kohën, me shku te një dyqan domethënë fizik. Krejt kjo është aja qëllimi ju kryesor për të ardhmen. Tjetra çka e gjeta.com i ofron edhe importuesve në Kosovë është që kostot i kanë shumë të lira për bashkëpunimin me neve, me e gjeta.com, se kanë një dyqan që nuk kanë kurfar kosto. Vetëm kanë më na ofru produktet, na i kryjm gjitha shërbimet ndaj importuesit deri te klienti. Një farë mënyre jetë më thanë që e gjeta është një verzion kosovari i Amazonit lokal, jo i madh si ai, sa ajo është Amazon, tamam si klubli Amazonis, po te për Kosovë domethënë për Kosovë edhe Jeff Bezos, Amazoni ka pas një ëndër, ai fillimin e ka nisë me shit libra online, po edhe na menojna me kanë domethënë pjesë në të ardhmen me kanë një e-commerce që me pas për masat e Amazonit. Po, e te për në nivel Kosovë gjithmonë. Po në nivel Kosovë, më trego pak i përmendet 200.000 produkte. 200.000 produkte, me sa biznese jenë duke bashkëpunu për momentin? Po tash na bashkëpunojnë na kryesisht për teknologji informative, furnitorët kryesorë i kemi prej Gjermanisë, shkaku i produkte për me kanë siguria që është siguria më e madhe,
na importojmë produktet shtëpiake që janë kryesisht prej Evropës, shtetit të Holandës, kemi produkte tjera që janë, për automotiv, për produkte tjera. Pudz, veshmbathje, po shumë domethënë. Pusta edhe veshmbathje ne importojmë prej Italisë. Po, shumë domethënë. Edhe çdo produkt që është në platformë është produkt origjinal edhe ka garancian. Domethënë çdo produkt vjen me garancian. Kur flasim për tregtinë online, apo që e quajmë tash e-commerce, sa është e vështirë popullin tonë shqiptar në Kosovë këto mi orientu ka online? Sepse ne në një popull që kena qef një, po produktin një prek, me shku me fol, me atë shqitësin, si është këtë si risi, do më thonë? Unë këta e shoh edhe pres shumë pozitiv, për dy arsye. Në e gjeta pikën te ki mundësin e këthimit produktit. Nëse produktin nuk pëlqen, ti e përësit dhe mund është me këthy. Vetëm nëse nuk përdore. Nëse nuk përdore, do më thonë. Edhe na si popull, si kosovari, jem përdorus më të mëdhaj të internetit. Në rajet. Kena qasje shumë të madhe në internet. Kena qasje shumë të madhe. Edhe mundësia është e krahasimit çmime të produkteve, çfarë çmimi po të ofron ty një e-commerce edhe një butik ose një dyqan fizik. E pse për shembull, cila është leverdia për unë për shembull që po du me nis me hek pesh, edhe në vend se më shkon një xhem, po du me blen një orbitrek këtu për shembull. Po çmimin e kim. Sa mos më shkon dy gojë me blene po te. Po çmimin e kim atë arsyeshëm. Pse ti më shkon dy gojë, se ti kemë qitë në kardere të qetë në kërë ti kemë vrarë kjerën tënë. Ose automobilin tënë. Edhe dyqani fizik ty nuk ta bjen të shtëpia. Edhe na ta bim pa kur farë kost të shtesë. Nëse është për mi një vlerë caktuar, për mi 50 euro, domethënë transporti është falas. Çdo gjë që të blen në gjeta pikën. Për Prishtinë dhe Fushkësov tash e kemë bërë transporti është gratis për çdo produkt. Na një tardh me tafërt jenë ty punu, që me mujtë edhe ushqimin me bosh përndamjen deri në shtëpi. Ka mundësia me përësit edhe produktet ushqimore, produktet higjienike, mi përësit online në gjeta.com edhe me çmime të arsyeshme. Si e realizon këta për shembull? Lidhesh me restorante, me fast fooda? Por jo, na të më thonë produktet e shitjes, unë po menoj të ushqimit që blen sikur në supermarket. Po për të bërë, po kuptova. Se mendova me cene edhe një ndërmjetësues edhe pa është një temë tjetër. Po kthena pak në kohën e luftës dytë botërore edhe po e citoj Winston Churchill, kur ka nisë lufta dytë botërore, i ka gjetë britanikët e paprgatitur, ai ka thonë ta shfrytëzojmë këtë situatë, bëjmë diçka për saj, ta përmirësojmë shtetin ose të ndërhyjmë aty ku ka pas nevojë me ndërhyj. Si është kjo krizë shkaktuar nga Covidi? Njëri ju nuk ju ndihmon bizneset, domethënë i çet në pozitë të rëndë, sidomos ato me shërbime të ushqimit edhe të pijeve, po si është një mundësi kjo për me dalë në nivel tjetër, ku bota veç tashmë e ka prek këte? Mendimi jam është që një të ardhme shumë të afërt, 90% e shitjeve do t'jenë online. Do të thotë kush mendon me kriju tregti në formën e vjetër, shumë shpejt ka me gjithë fati i Nokias. Na e dim shumë mirë, në vitin 99 Nokia ka qenë, e ka pas tregun për mi 90% shitje të telefonisë mobile. Kur Apple ka zhvillu diçka të re, do më thonë Nokia është dalë prej tregut. Unë mendoj që e ardhmja është shitja e produktov online. Po, të më thonë, gjithçka paka shumë mund është me blekta. Në periudhën 5 vjeçare, për mi 90% të kërkesave të popullatës të Kosovës do të jenë në platformë e gjeta.com. Që të qenë me çmime të arsyeshme edhe të favërshme për... Faktikisht po thu, në çmim nuk ka mu përfshi qiraja, marzha e shitësit, marzha tjetër, fitimi, pagesat e punëtore, po direkt me normalisht me një marzh fitimi... Do më thonë, me një marzh të fitimit të arsyeshme që gjithmonë çmimi me kanë i përballueshëm për klientin e fundit. Me të pyet diçka, pse kjo ardh pikërisht në Fushë Kosovë? Po, Fushë Kosova
Fushkosova, si prej gjitha komunat tjera, na ka ofru kushtet më të mira për ndërtim. Edhe Fushkosova, normal që në kanë edhe që ana ekonomike, që tu ka konë me ble ma lirë, leja ndërtimit është konë ma lirë, edhe është afërsia me qytetin e Prishtinës, është kujti se është e katë, është veç 4 kilometra. Po edhe ekziston një ideja që Fushkosova është edhe qendër, ta theme, biznesit ashtu. Fushkosova, ka kontakte, ka dyqane shumë. Po, unë e quj Fushkosova në Manhattan i vogël. Po mirë, kur del me pikafen poshtë edhe bisedon me tregtar tjerë dhe ju tregon që i ke një dyqan me 200.000 produkte, si reagojnë ata kur ju thu që shumicën e produkteve që i shesin ata i ke edhe ti, po edhe kjo po më bën pyetja parë si reagojnë ata, pyetja dytë ku i marrin mallra, se këto s'po shojnë mallra. Na i kem depot tona në parkun e biznesit, që i kem për 1.000 metra katror depot që i marrin mallra, që i importojmë vetë. Edhe normal që na i kem edhe shfrytëzojmë edhe depot e partnerëve, që i kanë partnerët tonë që funksionojnë, që ato depot i shfrytëzojnë. Sa i përket konkurencës, konkurenca në kuptimin që këta i kanë dyqanet fizike për fles. Po për dyqanet fizike është kretaja është pjesë. Jena dy bota të ndryshme. Klientat që dojnë me shku në dyqan fizik, ata nuk e qasën për momentin. E kanë qasën e kufizume, edhe nuk e dhjetë kërë ka më këthin normalitet. Po kjo është na jena një stabilizator i çmimorëve, se ti nëse shkon në dyqan fizik, edhe në dyqan fizik e ke pas një çmim që ka kushtu 4 euro, edhe në produktin online e ki 2 euro e gjys, ti kime ba një evaluant një çmimi. Plus edhe koha, me shku deri aty me pru. Me shku, me ardhë, më thonë, gjithë shka mënësh me këthy më rapo. E si më reagojnë ta? Kur shohin ty për shembull, si reagojnë, dhe me thonë, s'ki me pas sukses, nuk është e sigurt, nuk i beson kërkush online, dhe me thonë, po më interesant të komunikimi që e këtë. Unë e besoj veç vetës. Unë e kam shumë besim në vetën që unë e muj me kam një sukses shumë me këtë platformë. Edhe e ardhmja është e gjeta.com. Dhe me thonë online. Ti përmendet që jenë biznes, dhe me thonë edhe në gjona tjera, po sa i ka prek për perspektives tëne kriza e Covidit? Dim që i ka prek shumë, po si është gjendjen momentale? Dhe me thonë si një person afares që dikimi që e ka Covidin në në të bërit biznes në Kosovë? Qyre gjendja është erën. Të më thonë, na kemë edhe aktivitetet tjera. Të më thonë, na ka prek shumë Covidi, po Covidi për shumë si për Mars është një shkollë dhe një mësim shumë i madhë qysh na dëhet me planifiku të ardhmen e të bëmit biznes. Sot është një virus i Covid-19, po qka do të ndëhet nëse nesra vjen edhe një virus ma janë? Atër qysh këna mjë qasë? A nëse nuk jena online, na edhe qytetarët e në pas ma shtirë, se s'dinë edhe ku me përësit. është ajo fjalla që thojnë, nëse nuk e ke qitë në Facebook, fotografi nuk ka ndodhe e në gjarje. Që i bjen, nëse nuk je online, nuk e ke mundësin me e ble. Po, a ke pas këtë ide ma herët te, apo thjesht ka shtë Covidin një zbatu? Jo, ideja o kanë shumë herët, po mundësit edhe edukimi i popullatës për blerje online nuk u kanë sa është tash. Të më dhe nuk kanë pas interesim të blerjes online. Kanë ble online vetëm produktet që ka pas munges në tre. Se tjerat kanë shku në për dyqane, kanë pas... Cilat janë sfidat e punës tënde me gjeta.com? Po sfidat e mia kryesore janë, të më thonë, stabilizimi i tregut, edhe rritja e vazhdueshme e gjetës. Nëse për shembull du me porosit dëgjojse si këto JBL. Si e baj? Përmes e gjeta. Hajde na trego pak. Është shumë e lehtë. Na demonstra. Shumë e lehtë është. Ju qasni si klient, mundi me lyp ndëgjuse në search engine,
teknologji Po, shkojnë shkon të teknologji. Tablet, gaming, laptop, kompjuter të tjera, hajde të tjera. Mirë, dhe e bojmë dëgjuse. Po. Pa shkruar gabim. Ka interin kjo, se s'po... Që të është doshtë. Hajde, po. Po. Shkojmë të dëgjuset, edhe... Që për shambull që të dëgjuset nëse kemë, se na nuk i kemë disa brende, na jemë të punu. Për shambull që këto të shikojmë, po. I hapim edhe, në këtë moment, ashtë hajde, dhe se të hapet. Dhe me thonë e klikojmë edhe këtu i kena dhe me thonë mi radhit si mas... Si mas këto, pa shumë e letë, shto në shport ose bletani. Bletani edhe masane shkon për mes... Që vazhdo me ark. Hajde. Shumë e letë. Nëse registruat, jeni pa logari, vazhdo një pa logari, kyç në me logari, e shkrunem një mbjemnin adresën, pa adresën nuk mundët, se në nuk mundë me ditë ka të vjen, nëse vazhdojmë pa logari. Dhe me thonë, nëse vazhdoj pa logari, pagesën e baj... Po, e bën me cash, kur mundësit i kema, e tjetra qka është më mira për klientelën tonë, është që gjithë produkt është i mund shumë, më bli me 12 këste pak amon. 12 këste me kartel apo me kartel? Me kartel, pak amon. Po, për interesante. E si po reagojnë, dhe me thonë, njerëzit kur... Shkëndijat e para janë shumë pozitive. Klientat janë të kënaqur për produktet që i kanë pranuar, nuk kemë ankesa, edhe porositë veç kanë fillu, me edhe porositin produktet ndryshme, jo vetëm një produkt të caktuar. Dhe me thonë, e pas ke mjaft zhvillume edhe pjesën e automotives, dhe me thonë, me elemente. Me thonë... I kemë tash, e kemë kampanjën e goma, faktikisht shumicën e goma, vetëm gati veç kanë baru, kemë çmimet janë të arsyeshme. Krejt ideja e zhvillimit të e-komercit është që klienti mundi komod për çdo blerje që bën. Komod edhe me realizu dhe me darë fitimtare edhe në kohën më të shkurtër. Si e shet ashtë zhvillimin e online-it në Kosovë? A është Covidi, do me thënë shumë për me shty në një nivel tjetër? Unë menoj që po. Po njëkohësisht Covidi është duke bërë probleme të këta tjerë që kanë restorante, lokale, edhe po e shojmë që qeveria i ka nimu në fillim, po tashti s'po mujnë më marrë vesh për me kalu pakon për rimëkëmbje ekonomike. Si e shete si qytetari i Kosovës, si afarist këtë situatë? Këtë luftë, në thoi, za politike që pëndonë në kovend? Na si qytetarët i kem votu, se cili ka votu veç e veç parti politike. Unë i lësë gjithë deputet të kalojnë pakën për inkambje ekonomike, për arsye se kja është ndihmes për bizneset, për familjet tëna, për familjet e gjithë qytetarëve të Kosovës. Kjo nuk është individuali. Edhe une operoj me restoran, edhe na kemë shumë probleme. Na, sët restoranët, sët gjithë afaristat jenë në statusin e mbjetesës. Ka shumë pak afarista që krijojnë këtë vetë profit. Ania Titaniku u fundus. Krejt gjitha bizneset jenë një det hapën se cili është i kapë për një drunit edhe është i mbjetu. A neve na vynë ma shumë se kur, sët më nëndihmu, qeveria me mundësit që i ka, tash që të mundësit që i kje. Te përmendë dhe me thonë, kjo është një për bizneset e lokali, edhe sa mund është me shtyti pak ndihmu qeveria, ose s'paku pa e regullu pak ma thukët çështjen e funksionimit të lokaleve, se po shohim shumë lokale kanë kundërshtu këtë lloj mënyre të operimit, domethënë deri një orar specifik kanë kërkuar që ata që shërbejnë ushqim me pas një orar tjetër, ata që shërbejnë kafe një orar tjetër, domethënë që secili me pas atë mundësinë për me tërheq klientellën e vet.
Po tash na edhe te pjesa e gastronomisë, nëse vazhdon kjo situatë ka më ndryshuar shumë. Na duhet më eduku, qyshin të eduku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me kry shërbime me take-away. Me take-away. Na duhet më eduku, mos mësu mi pi kafët, ma që shipina në filxhen, me marë kafët në pakat letrës, me marë ushqimin me vete edhe duhet më përshtat. E vetëmja mënyrë është na më përshtat. Na duhet më mësu me jetu me Covid-in. Na duhet me luftu edhe me mujtë Covid-in. Po, një pyetje për fund. Cili është produkti që është kërku më shumë të gjatë kësaj periudhe, domethënë kur ja ke nisë? A keni një favorit që e keni dalë mas asaj? Mas shumë ti, se tash na kur e kena bërë dhe lancimin kanë qenë domethënë sezona e goma. Po. Mas shumë ti kem pas kërkesën e produkteve të goma. Po për mi dërgu tek klient. Po kem pas edhe produkte të ndryshme, tash janë gjithçka teknologjia informative është shumë të interesuar, telefonia mobile, orat e mençura kena pas shumë përësi që të kur. Dhe edhe tabletat. Tabletat tamam, po. Ideal të falenderoj, domethënë për pjesëmarrjen në emisionin aktual. Turoj sukses me e gjeta, inshallah ke gjetë tamam atë biznesin ku e shpreh kreativitetin tënd si afaris më shumë ti. Turoj sukses në punën tënde. Faleminderit. Faleminderit për vizitën që na keni bërë edhe juve ju uroj shumë sukses. Po. Faleminderit. Shikues nderuar, ka ekspedicione sotëm të emisionit aktual. U lajmëruam domethënë nga ambientet e platformës së tregtisë online e gjeta, ku biseduam për kalimin nga tregtia fizike tradicionale në atë të bërë tregti online përmes e-komercit. Tani të qëndroni me kanale parë dhe 3 të Televizionit Publik Kosovës, dhe mi me që nga unë Gjergji.